edhe njerë me shpresën që mos rikputet ky komunikim live. Jam në makinë rrugës për në Hag, ku do të takoj pas disa kohësh tani më nga takimi i mëparshëm komandantin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, presidentin e Republikës Kosovës, i cili u mor nga zyra e tij dhe mbahet peng prej tani më vitesh në një qeli të drejtësisë ndërkombëtare për turbin e madh të gjithë atyre që e sponsorizojnë atë lloj drejtësie ku shkeljet e standardeve, shkeljet e të drejtave të njeriut, shkeljet e të gjitha normave të procesit rregull ligjor janë në fakt e vetmja normë që ka karakterizuar këtë farsë ku ende pa u dënuar një president i zgjedhur demokratikisht nga populli së bashku me 3 bashkëluftar që kanë mbuluar detyra nga më të rëndësishmet në Republikën e Kosovës, mbahen mbyllur, mbahen të izoluar. Tani që ka mbaruar ekspozeja e pseudoprovave të akuzës dhe që ka mbaruar edhe parada e dëshmitarëve qesharak të sjell në sallën e drejtësisë ndërkombëtare nga akuza, si dhe kanë mbaruar edhe dëshmitë të tejet serioze të dëshmitarëve të mbrojtjes, pritet vendimi. Uroj, shpresoj, lutem që viti i ardhshëm të jetë viti i mbylljes së perdes së këtij teatri absurd të drejtësisë ndërkombëtare dhe i daljes nga izolimi brutal i Hashim Thachit dhe i 3 bashkëluftarëve të tij. Uroj dhe shpresoj që vendet demokratike që sponsorizojnë këtë gjykat të reflektojnë mbi standardet e ulta, mbi nivelin shumë nën vijat e kuqe të një drejtësie demokratike, të gjithë kësaj që prej vitesh po ndodh me njerëzit të cilët të vetmin faj kanë se u rebeluan ndaj një regjimi satrap, të vetmin faj kanë se morën armët për të mbrojtur lirinë, për të mbrojtur dinjitetin e tyre njerëzor, për të mbrojtur të drejtën e tyre të pamohueshme për të jetuar si njerëz të barabartë të kësaj toke, nën të njëjtin diell dhe jo si një grup social i përdhunuar për shkak të etnisë vet në një diktaturë. Kjo është e vërteta dhe këtë të vërtet nuk e tund dot askush, e lëre më pastaj një çekiç absurd i një drejtësie ndërkombëtare që në këtë rast ka lënë kokrën e namit kur i themi ne shqipfare. Unë dua shumë të besoj se në fund e drejta do të fitoj, dhe këtu nuk ka 2 apo 3 të drejta, këtu ka vetëm një drejtë, që është e drejta e bekuar përjetësisht me gjakun e heronjve, e martirëve, me dhimbjet e patregueshme të nënave, të motrave, të grave të vajzave,
të përdhunuara, e të sakatuara gjatë një periudhe nga më të zymtat për vetë Europën, në zemër të Europës. Nga ana tjetër, më vjen shumë mirë të them se kemi përmbyllur mbrëm një summit të Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, që ka qenë inkurajues, që ka qenë i suksesshëm edhe për Shqipërinë, po edhe për Kosovën, me që jemi në këtë temë ku për hir të vërtetës më duhet ta them presidentja e Kosovës ka shkëlqyer. Ka shkëlqyer dhe me fjalë bindse, por edhe si rezultat i një pune këmbgulse dhe një koordinimi të mirë që kemi bërë në javët e fundit, pa dashur këtu të marr asnjë merit, ja ka dalë që të zhbllokoj më në fund të gjitha ato fondet bllokuara prej disa kohësh nga ana e Bashkimit Evropian. Për sa i përket specifikisht Shqipërisë, jemi në kushte siç nuk kemi qenë ndonjëherë, të respektuar maksimalisht, të vlerësuar maksimalisht dhe të mirëpritur maksimalisht në tempullin e Europës politike në Bruksel, ku qëndrimi im ka qenë ai që dini, dhe mënyra se si e kam mbajtur qëndrimin ka qenë ajo që dini. Troç, drejt, pa dorashka, sepse siç e kam thënë edhe ua kam thënë miqve dhe kolegëve të Bashkimit Evropian, unë them atë që mendoj dhe bëj pastaj atë që thonë ata, në sensin që ne detyrat e shtëpisë i bëjmë në mënyrë korrekte, sepse dim shumë mirë që përmes atyre detyrave të shtëpisë do të jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që nga ana tjetër, ne fjalën tonë themi hapur drejt në sy, pa si kompleks, si të barabartë në të barabartësh, dhe kjo na e ka rritur edhe vlerën, do thosha, në këto tryeza. Kam theksuar se hapja e gjithë kapitujve është për ne inkurajim. Kam ripërsëritur domosdoshmërinë që Komisioni dhe Bashkimi Evropian të qëndrojë marrëveshjes për të mbyllur negociatat brenda 2027-s, se ju dini si janë këta, ndonjëherë edhe i luajnë marrëveshjeve. Kam ripërsëritur tezën time se politikisht antarësimi ynë dhe i vendeve tjera të Ballkanit duhet përshpejtuar, dhe i kam garantuar se ne do të vazhdojmë reformat modernizuese, do të vazhdojmë përpjekjet në luftën kundër atyre problemeve që këta kanë shumë dëshirë dhe zakon t'i përmbledhin tek lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Por nuk është vetëm kaq, është shumë më tepër se kaq, është shumë më komplekse se kaq. Dhe më vjen jashtëzakonisht mirë t'ju them që edhe një herë tjetër, pa modesti, ju kam nderuar.